Përshëndetje miqë të emisionit Glamour. E tjela, ora 20 sigurisht është rezervuar për një tëftuar tjetër në studion time. Gjithmonë kam publikun e rezervuar a i cilin dan këta frekuenza bashkë me ne. Dhe kur ndale mund të ek teatri, të ek filmit, të ek e bukura, gjithmonë me një nuhatje mjaftë specifikuar, zhjetë tëftuarit e mi, sepse ata sjelim vërtet një knajtësi brenda në studia. Formën biografike e sjelim në minutajin në vim, do shta jotë mjaftueshëm, por që thelbin gjithmon mundohem të nëzjerë nga aty. Kam një personalitet mjaft veçan sot, sepse me tëm do të bisedojmë në disa segmente gjatë jetës të ti, në disa raste ku arritjet e ti duan sigurisht me me duar të rokitje për cilur të gjitha të arriturat të cilat vinë bi punën e ti. Êshtë aktor, regjisor, Petrit Nëziri. Mirë se erë në studio. Mirë se u gjitha, farënderit për ftesë. Dhe të themë këtu publikisht që vërtet në pas ka marrë mali, sepse ka ko që si jemi takuar. Êshtë vërtet. Dhe mirë që puna në lidhë bashkë gjithmonë. Absolutisht. Petrit, Knajsi që të kam studio gjithmon për të, për të ndalur në disa momente gjatë periudës nga viti 1995, ku ti dhe filon studimet, apo jo? Ja? Absolutisht. Nuk është kënë nga të smimi i parë, besoj, apo jo? Ja? ja. Me teatrin, me skenën, me të bukurën. Filim ishtë, desha të them që kënecija është reciproke, është e vërtet që s'jemi parë bashkë një të gjatë, por uh, viti 1995 ka para pri një proces tjetër. Mm -hmm. Me thënë, koha në, në filimet e vitet në dhjetë, ku në Tetov u themelua uh, teatri gjysën profesional, mm -hmm. ashtu quhej në atë kohë, për shkak se rëthanat ishin të tila që uh, formimi ati teatri të bët në bikto baza. Me thënë, nishtë një gërshetim i uh, disa aktorve të sapot diplomuar dhe uh, të uh, të cilët ishin entuziast më tepër, Uh, e emra shumë të uh, të mëdhej të, uh, të ati teatri që fatkeci shumica prej atyre nuk rojnë më mm -hmm. do t'i përmendi vetëm më disa të cilët uh, ku, ku bëjnë pjesë uh, zoti uh, Shpend Pustina zoti Gjemali Beluli uh, zoti Ali Shefki uh, të shumë mbi emrin në basë mund të edhe mësë më kujtojtë Në uh, në e uh, regjizorit, apo aktorit të refeta bazi i cili po ashtu është tetovar, arritën ata të themelojnë uh, teatrin gjysën profesional në i cili aso kohë e të funksionoje uh, në mënyrë të përkryer. Përshka se entuziasmi u përhap gjitha si tek ne të cilët ishim uh, filestar në atë kohë, dhe uh, mësonim hapat e para ose më mirë thënë njohurit rreth këti profesioni, dhe duke u angazhuar unë, duke, duke qenë pjesë, duke pasur në derin pies, rëthuar, uh, të jemë pjesë, të jemi rrethuar me njerës të tilë, nga njëra anë uh, mundoshe të japë kontributin si entuziasë dhe nga nga tjetër, uh, përgatitësha për provimin pranus uh, i cili uh, për fatë të mirë, për fatin tim të mirë, uh, generata e parë në gjuhën Shqipe të aktorve hapej në pikërisht në kohën kër unë isha kisha kryer maturën. Në me thënë, sa mbarova maturën, uh, kisha fatin që t'jem uh, në provim pranus në Fakultetin Arte Dramatik të në Shkup, me njëherë pas shkollës mesme të registrojmë në gjuhën Shqipe mm -hmm, mm -hmm. Uh, në, në Fakultetin Arte Dramatik në Shkup. Atër, gjenë gjen këta akademi me disa të cilët bindë dhe pranohen aty, pa. janë emrat të cilët e kanë dëshmuar vetën gjatë gjithë kësaj periude, por matuaj pak këtë qasjen nga të tova kur erdhe në, në shkup me, me gjitha lëndët të cilët ishin dhën, kishe njohuri, ishe entuziast që të tifutesh e kësaj bote me dashurin më të madhe për, për profesionin i cilët do të shëqëron të gjatë gjithë jetës pas taj. Absolutisht, dhe me thënë, uh, ardhja ime në shkup ka qenë, në më thën, dalimi shihej prej Tetovës tohës edhe shkupit, në më thënë. Në fillim, në fillim, kur u qasëm në provimë pranus, se provimë ka qenë një procesti i, i jashtë zakonë selektimi. Mm -hmm, mm -hmm. Ishte një numër i mathi i të interesuarve në atë kohë përshka kësi ishte gjenerata e parë. E parë, po. Pa. Kush arriti të putet e, aty? Aty fillimisht ne arhita në futemi 50, por për një selektim shumë të rept. Dë me thënë, a unë mund të them me sa mbaj men tani, ka qenë 2 javë dit, 14 dit, proces selektimi. Dë me thënë, edhe, edhe dhe tyrat fillimisht që ne i keshim a priori uhum. të qarta se të na pret në provimin pranus, ashtu si selektoshin, dë me thënë, ne kandidatët vetëm shkonim edhe e shifnim vetëm A jemi në listë për të vazhduar në tutje dhe me të thënë selektimin, se numri ishte të jeti madhë. Kënë nostalgji për atë ko? Po, ato, ato mund të themë në djelëza, për mua kënë qenë vitet, vitet më të mira, në të shta, ka, ka, ka edhe periodat të tjera, por me gjitha të imbaj menë si njëndre vitet më të mira, përshka se imbaj menë të entuziasmin që që vrethron të jo vetëm të kumë, po edhe të edhe të kolegët mi, por edhe të profesorët. Ishte ishte një një gjë e jashtëzakonshme, do të them, mbaj profesorët sakrifikonin edhe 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 provat e tyre në teatr, uh -huh. sakrifikonin edhe jetën e tyre private që kishin, por vetëm e vetëm për të qëndruar afër nesh që të bëhej kjo klasë Dhe u b. U b. Po. Një moment tjetër i rëndësishëm gjatë kësaj periude është sepse gjatë 4 viteve studime ke qenë gjithë kohë angazhuar edhe në shfaqja, apo jo? Ja? Dhe kjo ishte, kjo, kjo, kjo ishte fati tjetër, mm me -hmm. thënë, që në përcoli neve, sidomos gjeneratën time, se në teatrin shqiptar të shkupit aso kohë, në nge kuadri? N... Jo, kuadrë kishte mm -hmm. mjaftuashëm, po nuk kishte aktor të ri, mm -hmm të shi nuk do të shëndroj në shaka në që përse them që aso kohë aktori më i ri në teatrin shqiptar të shkupit ishte Bajrush Mjakë. Më të paramendoni. Dhe shëtë them që ne regjizore të cilët ishin shumë të interesuar përshkak se para prakisht ata vinin të shifnin provimet tona, se ne provimet tona në kishim hapur. Me thënë, me publikë, dhe aty brënda publikut ishin edhe regjizorët potencial të cilët ishin të interesuar të punën në teatrin e shkupit. Dhe ata ishin iniciator që ne të inkuadrohemi në qfaqet dhe të cilim një farmenyre një frym të re. Dhe qfaqja e parka ka qenë kishte dy pistoleta me sytë bardhe mm -hmm. në regjitë të Timitar Stankovskit edhe i ndjerë, Uh, ku dh, klasa ime, do me thënë, ne që ishim dhjem të klasës, për e parë ishim bashk, kra për kra me aktorët e më dhej të ati të atri, si që janë Bajru Shmiaku, Refet Abazi, Teuta Ajdini, e kështu me radhën falin tjerët, në që vëse mm -hmm. <coughs> nuk arriti për mëndë. Dhe më pas, do me thënë, atu nuk ndaluam, Suksesi kësaj të shfaqe, dhe me thënë, soli interesimin e një njëshme, regjizorve po, po, tjerë të kërë. Dhe ne filluam, dhe me thënë, që të shkonim në fakultet, pasi të baronim orët në fakultet, me njerë pas asaj të shkonim provën në teater. Dhe me thënë, u bë një sistem jetese, po mos harrujt të përmendit, dhe me thënë, pas kësaj të shfaqes, e cila uh, për ne ishte suksesi madhë, uh, këshim në derin, po e njëta ekipe klasës, që të edhe në shfaqen e madhe të teatrit shqiptar të shkupit, e, ishte eshtra që vinë vonë në tekstet të ki dërvishit dhe në regjit të profesorit Vladimir Milqin. E kjo të shfaqe, pati një hon të jashtë zakonshme. Me profesorin vazhdo në të disa vepra tjera të punojshme. Absolutisht, dhe me pas asaj, dhe ishte edhe, edhe shfaqja dërvishit dhe vdekja, por mm -hmm. kjo, Në me thënë, uh, uh, eshte që vinë vënd, pranda e veqoj, përveç suksesi që pati këtu të këne, në Macedoni, uh, bëri fillimisht të bashkunimin e par Baltiko-Balkanik, duke marë pjesë në uh, festivalin Homo Novus në Letoni. Në vitin, uh, sa baj me në në 1999, mm -hmm, 99, ta. <coughs> pas taj vazhdoj, në festivalin Gjurëmet Shqiptare, Albon Skaspar, në organizim të, të, të interkultit të Suedis, mm -hmm. dhe pastaj për të vazhduar të të kënjë festivali cili është me renome botrore që është bonër bienale të vitit 2000. Duke i përfshikë tu edhe festivalet në rajon, në, në Kosovë, në Shqipëri, e kështu me ratë. Dhe gjithë kjo eksperiencë të përcillë vetëm gjatë studimeve Jo, ka kanë edhe gjatë studimit, pastaj apo jo. Absolutisht, prandaj themi janë kanë kanë vitet uh, ka qenë vitet e jashtë jashtëzakonshme, vitet uh, me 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 shumë nostalgji ndonjëherë u ktem, për shkak se kishte shumë opcione. Mm -hmm. Ne ishim atat uh, uh, që patëm fatin që përveç që të angazhohemi, po edhe të jemi aty me aktorë të mëdhej, për të cilve të uh, besojse edhe të tjerët, por unë kam përfituar mjaftë. Dhe unë shpërgjëj në këtë emision të i falimderoj të gjithë, duke filluar nga Vajrushmiaku, Shmiaku, Refeta Bazi, Teuta, Aidini, Egeni, shumë shumë aktorë të cilët sot fatmirësisht të ne janë emra. Petrit, do të vazhdojnë tutje të të përcilin të tjera, shfaqet të tjera, ata me njëherë pas studimeve, ngelesh në shkup, ngelesh në teatrin shqiptar, dhe aty të presin regjisor shumë të cilët me syrin e tyre magjik, do kisha dhen, apo me lupën e tyre, të kanë përzjedur për rolet ndryshme, apo jo? Po, uh, uh, me veçat disa qire? prej Pre, prej punëve të cilat i bërë në teatrin e shkupit, pas diplomimit? Në teatrin e shkupit, dhe me thënë, në filim, unë e kisha, e kisha si qëllim që, që të punsohesh. Kry ishte hendikepi atyre viteve. Mm -hmm. Me thënë, jo si ta, aso kohë nuk ishte, nuk ishte shumë uh, uh, ministrije e interesume që të, të hapëve ndë punë. Mm -hmm. Po e vetë me mundësi që ishte ishte që të bëjnim ne kontrat vepër me qëllim që të jemi pjesë e të atërë që. Atrit, po. po në këtë periud, në këtë periud, ndodhë një gjë e cila ishte fatë në fatë keqësi. Në uh -huh. thënë ishte krisa kosovare, vitit 99, uh, në të në. nëndë, dhe uh, ne e rastin, ishim tisa kolegë, kjo ndodhi dhe me thënë afer diplomimit unë isha unë isha enda absolvent aso kohë dhe e theme luam qendrën teatrore për fëmi në shkup ku kolegët ta në të cilët kishin statusin a, a, këtu a, refugjat filluam ti angazhojmë në në projekte me qëllim mm -hmm. që të kenë një satisfakcion edhe shpirtrore edhe material, ndërsa ne të tjeret, më thën, unë Refeta Bazi Bajrush, mi aku Dritro Kasapi, mm -hmm. uh, ishim aty një support logistik për ti ndihmuar edhe për qenë më pranë tyre. Dhe në basim baroj krizë Kosovare, ata a, a, kolegët ta nuk këthyen, ne vazhduon... Qendra mbeti aktive. Qendra në beti, du me thënë, po, para prakish, pa tjetër të themë që kjo i para pri, kësa i para prion një uh, um, Uh, një uh, trajnim i uh, për një proces të edukimit të fmive për mes teatrit. Mm -hmm. Në shumë workshopet të tila kam marë pjesë unë, aktivisht. Dhe pastaj, kur uh, qendra teatrore filloj të aktivizohet për fmi tankëtu, atër u bë, u bë institucion ku unë u inkuadrova uh, duke e uh, hulumtuar profesionin tim në një dimenzion tjetër, si që është menajmenti, si që është produkcioni, aty u njëftovë me, me, me shumë, duke u dheqjur disa projekte të cilat uh, do t'i veqoje ata, ata kanë lënë gjurëm, është Street Stories, mm -hmm. është projekti uh, Training Trainers, uh, Playwright Workshops, dhe shumë të tjera të cilët nëndë vite radha zi të shdo mundësia që të kesh prejkje më të përafërt dhe ti, ti menagjojnë në një farë mënyre si pa, koordinator e ekzekutif në të shumë të në projekteve të tyre dhe unë aty përfitova mjaft nga kjo mm -hmm. kjo zjatë e dhere vitin 2008 shtatë. Nëndë vite është kohë zjatja mjaftu, për... e mjaftuash? Pa tjetër se në duesh të një farë mënyre, dhe thënë, brenda këtyre nëndë viteve, gjithsesi se kam qenë edhe pjesë po, po, të atë shqiptarë të shkupit. Por, në një farë mënyre, nuk ishte aqë projekte e, sa, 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 sa dhe mund të... Sa të Sa dhe të mirë një në kohë, kohë që mos të mirë eshe edhe Absoluti, me qendrën, po. E dhe kjo, kjo e... ishte nevoje kohës për të marë edhe me, me këtë dimension. Dhe Një jetë me një rritëm shumë të shpejta, sotohet. Absolutisht. He? Po, e, dhe pastaj ndalesh tek e, punët të cilët të ipen me njëherë në teatrin e Shkupit, me e, sa kohës gjatjet që ndronë aty? Nëndë vite. Nëndë vite dhe... paralel, edhe në qendër edhe në teatrin e Shkupit. Absolutisht, nuk po, i ndaja unë, po, në thënë kisha po, projekte edhe atje, edhe, edhe në qendrën teatrore për fëmi. Por, Në qendrën teatrore për fëmijë punoja më tepër duke duke menaxhuar projektet mm -hmm. dhe tek tuk edhe në disa shfaqje ku un bashkë me kolegët futesha në audicion për shkak se ishte ishte e nevojshme. Uh, po. Ishte e nevojshme, por ishte edhe e nevojshme për mua para po, së gjithash. Po, po. se para para se gjithash mund të punojë gjithçka por nuk doja të haroja në asë moment se unë kam kryur për aktrim. Mm -hmm. Dhe kjo është. Mm -hmm. Shkëputjen? Si ndodhi shkëputja pas 9 vitesh? Uh, pas 9 vitesh uh, ishte një uh, rast ku uh, në vitin 2007 të themelua uh, institucioni nacional teatri atri të tovës në të tovë. Si të për cilin këta femelimet të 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 <laughs> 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 të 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 Mendoj që të regoj është i gatshëm, pra ndaj dhe De, dhe ajo, i futë ishte... të sepse themelimet janë të vështira. Janë të vështira për një generat, por një pa. generat pa tjetër duhet t'i ketë. Duhet t'i shioj, po. Duhet t'i shioj ato. Dhe në doshta ka qenë fati i mm. generatës time për që, që i shioj, por në një ko, për sëri e them, ka qenë shumë, shumë ndryshë dhe ka qenë një ko shumë e përshtachme për, për të realizuar projekte të ndryshme. Dhe viti 2007, do me thanë, ishte pre teksti i themelimin të teatrit të të tovës, jo vetëm për të konkuruar në, në teatrin e të tovës, po për, për të zhvendosur, për edhe për, për të zhvendosur për tjetuar në mm -hmm. në, në, në të tovë. Tov. Po. Si e gjeta aso kohë? Ishte ishte, ishte një redh shumë i, i, i ri për mua, i vetëmi që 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 vinte prej Akademisë Shkupit isha unë. Por normalisht, sepse se thash ky kërgjë... ritmi i i yt gjatë nëntë viteve, besoj që ka filluar atje për tu Jo, po nuk a, a, për, për hir të vërtetës nuk ishte nuk është një soi, se nuk mund të bësh tek po, krahasimi. Po, Ktu jeta në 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 Shkup ishte më dinamike, më, më intenzive... Më dinamike, dhe angajime angajime po dhe angazhim më shumë. Angazhim më shumë dhe atje Mirë, përballesh me vetëm punën tënde si si aktor dhe në ndërkohë Pjesa tjetër e kohës në uh, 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 fillimisht fillon të mbushës kohën duke ledzuar, uh, qëlloj një, një, një interesim nga Universiteti i Tetovës, asë kohë që më angazhuan edhe si asistent në lëndën e diksionet e të folurit mm -hmm. skenik, pa. aty dy, dy vite me, me kolekte mi më të ri, ndaja mm -hmm. përvojën time profesionale dhe jetësore me ta, dhe më pas, du me thënë, rikëthej tek ledzimi, tek hulumtimi, duke realizuar rolet në uh, repertorin e pa, teatrit, teatrit të Tetovës, deri në vitin 2015, 2015, mm -hmm ku në Universitetin e Tetovës u hapë dega e regjisë të teatrit. Një interes kë, i cili? I cili, po... Erdi gradualisht, apo ishte ushqyër gjatë gjithë këtyre viteve ku ti po bëje punën e aktorit? Mendoj se ishte gradualisht duke u ushqyër, shumire tha akte, për shkak në shumë projekte, përveç që luaja unë si aktor, interpretojë... Bëja edhe punën e asistentit të regjisë. Bëja edhe punën e asistentit të regjisë dhe... Dhe diçka a, e, e njohur për, për ty? I, në, në, filim, në filim ishte një përvoj e jashtë zakonshëm, se dikush edhe në qendrën të atërore për fmi dhe risa punoja, duhej të bëjë këtë, për shkak se vini regjizor nga nga gjitha anët, domethën jo vetëm nga Maqedonia, vini nga Bullgaria, vini nga Po, qendra ka, ga... ka pas mjaft eksperiencë me regjisor nga Bullgaria, <gjubi> Kosova. Nga Bullgaria, nga Kosova, Bosnia. nga Bosnia e Hercegovina, e kështu me radhë dhe un un gradualisht afrohesha me ta dhe aty aty ndoshta lindi në një shkëndi që por kur ti e mbaron fakultetin e artit dramatik degën e aktrimit, dhe në qovë se ti uh, je ai e uh, që përkushtohesh për të hulumtuar edhe më te, fillon gradualisht të interesoj e pak edhe kjo pjesa, pjesa tjetër. Mm -hmm. Pra pak kujntave. Pra, pra oh. pak uh, por nuk është se nuk kam bërë përpjekje, kam bërë përpjekje edhe uh, edhe duke mos qënë regjizori diplomu, uh, bashkë me kolegun tim, Arben Thachin, kemi bërë një qëfaqje në teatrin e Tetovës që qëtëpia në kufi të Whatsapp Up, Hava, mm -hmm. dhe uh, kemi, kemi pasur me, me kolegët e, e teatrit e të Tetovës, uh, dhe kemi pasur një, një, një përvoj të jashtë zakonshme, ku derisa ti e punon të qëfaqje, uh, arin të kuptosh një gjë, për të marrë me këtë punë, duhet t'i futesh të studiojsh, që të legjitimosh, dhe pastaj të meresh më punë. Dhe unë, seriosisht, ju futa ma se dikush më të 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 shumë vonë, por në vitin 2015 e pasht të arsyshme të futem në provim pranus si gjithë të tjerët, të ja provim pranus në fakultetin e arti dramatik në Tetov, studioj regjinë e teatrit, e në vitin 2019 diplomoj. Të diplomoj, po. Së të e pritën kolegët? Ka qenë një befasi, do me thonë, ata uh, shumica për tyre, uh, pa tjetët të themë se uh, me ata të cilët para prakish unë konsultohesha, mm -hmm. ishin kolegë të cilët këtë përvoj e kanë bërë për para me. Mm -hmm. Dhe ata mjepnin kurajo, kishte edhe uh, kolegë të atilë të cilët uh, më jepnin më jepnin më, më te për përkrahje, se thonin, ok, ti e edhim që ti e ke registru edhe do t'i dalësh në fund, por më, shokët që i kisha, do me thonë, në klasë, ishin dy fishi i moshës më të risë mm -hmm. unë, dhe aty ranë në një pakt, që të bën një gërshetim të energjis që buron nga ata si... Uh, artistë të ri, dhe unë që kam përvojë. Që të bëjmë atat prej me jetë marën përvojën. E gjetët këtë mes? Unë absolutisht qështë në fillim. Mm -hmm. Kanë qenë katër shokë të mi, të jashtë dhe konshëm, edhe ata diplomuën bashkë, dhe, dhe sot jemi se i cili në, në punën dhe tyren e Tyre. Në dy po. të qëllën Petrit, ma tuaj pak angazhimin si, si asistent në, në disa prej veprave të cilët cilën edhe në teatrin e të tovës dhe në, në shkup disa prej tyre cilët kanë qenë? Ka qenë ka, kanë qenë shumë, ndoshta mund të ndoshta kështu nuk mund të i raditi me, me, me ra, dhe me thanë prej atyre njëra prej qfaqeve ka, ka qenë qyqja mm -hmm. në regjitë Gjorgi Mihalkov, aty luaj edhe një rol, rol epizod, uh, ishte një përvoj me, me një regjizor nga i cili mund të mëso shumë. Akademia ku dalin regjizor, Akademia Sofjes ku, ku prodhon regjizor, e vërtet ishte ishte shumë cilësore, se nuk e dëshmoj vetëm kërë regjizor, kështë edhe të tjerë të cilit uh, unë pastaj dëshiroja vetë të bëhem mm -hmm. asistent. Përshka këse gjatë procesit arin, arin të, të mësosh. Do me thënë, ka qenë qyqja, ka qenë në teatrin e të tovës qfatja akvariumi, mm -hmm. në regjit të Luka Kortinës, ka qenë shfatja ushtria ujë Tomasit, përveç që luhe njënën për roleve kryesore, isha edhe asistenti asaj shfatjes, edhe, i edhe një, një vartë të tjera, dheri dheri sa arriti e, e, koha që unë vetë të futem regjis si, si, si profesion i arqëm. Por, duhet ta, ta, ta nënvizoj, duke mos e lën aktrimin, që është shumë në nësishme. Do, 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 do vazhdoj të jem aktor mm -hmm. dhe paralelisht edhe regjisor. Edhe regjisor. Dy punë të cilat mund të i bëj mund të i bëj e petriti. Disa preshvaqeve kanë qenë edhe me vetë iniciativ? Po, Po. ka pasur edhe të tila, do me thënë njëra prej qfaqeve të cilët... Të cilët nuk vinë asë nga uh, nga teatrit e tovës, asë nga sh këj shkupit, po, asë nga... Po, ato se këni shqyën produksione private. Po, po, thënë. po. Njëra prej atyre është ndodhi min njërë pas diplomimit, mm -hmm. uh, pas qfaqes e diplomës në vitin 1999. Mhm. Mm Uh, ka qenë shfaqja loja në regji të bujar lumës, ku aty luanim, uh, interpretonim uh, të gjithë gati se me shkut e, e klasës, mm -hmm. me kolegen Agnesa Nëkshik. Shfaqje uh, uh, që erdi, në vëtë thënë, Ne sa po këshim baruar uh, premjeren e qfaqës e diplomës të artufin e, e Molierit, një avë pas asaj, me gjithë se para prakisht kështë e fulluar procesin në këtë qfaqe, ne e dhamë këtë qfaqe në, në potën jetën s'ken, në, në teatrin Shqiptar të Shkupit. Qfaqe e cila mori pjes edhe në festivalin e verës të Shkupit, aso ko, mori pjes edhe në Prishtin, edhe u dha disa herë edhe në Tetov, edhe në Shkup, por një shfaqe që për atë kohë Ishte në nivel. Neshe, ishte, ishte në nivel. Me gjithë se, pa tjetër të them që uh, nuk ishte, atë ishte përvoja që ne të mëso e shimë, që ka të thotë se në fakt për atë ko uh, që fa produksion privat. Uh, ne vete bënëm skenografin, mm -hmm. vete kujdeseshim për kostumet tona, vetë kujdeseshim për rekvizitat, me thënë, uh, atë di që ne jepnin qëfaqe, ne dëdu është e i gjithë ekipi për shiktu edhe regjizorin që t'jemi shumë herët në teatrë për t'a vendosur vetë, s'ke mm -hmm. në grevenës se nuk ke e, ekip tjetër, dhe ishte një përvoj që të të në një, një farë mënyre. Por, ne nuk njerim lodhje. Petrit, une, unë gjatë gjithë kësaj bisede kam kuptuar që gjithë t'a punë të cilë ti i ke bërë me, me shumë dëshirë dhe me shumë dashuri për punën tënde, ndë, kanë nga cmuar dhe këtë nuk hatjen këtyre regjisorve kajqë të mdhej, kajqë të mirë, për të të pas edhe në skenë, për të të pas edhe si asistent, dhe për të qenë pies e kësaj fushë në Tetov, në Shkup, në Prishtinë, në Tiran, dhe gjithandej. Gjithë, është presu e tjetë këshu. Unë, unë dhe isha, dhe isha shumë i lukët për... Ja me kësaj fushë dhe kështu e kuptoj, për dhe, Absolutisht, por, por unë jam munduar që të jemë maksimalisht korekt në bashkunim me sej cilin regjizor. Mm -hmm. Normalisht që kemi pasur edhe përvoja kam pasur gjatë, gjatë, gjatë të rukëtimit edhe përvoja që nuk janë të tila. Mm -hmm. Por, uh, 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 mënyrë se si jam edukuar unë profesionalisht, është që në një, që një vend... Që t'jesh korekt në punë? Përvesh që t'jesh korekt, në një, një pun, vend ku ti nuk e... Nuk, në qëfë se ti e ndjenë se nuk mund t'i apësh maksimumin. Tërhiqo është më ndërshme. Po, shumë më ndërshme. Që të rriqem dhe në, në, në shumë të në rasteve me, me regjizor të cilët kemi ngellur miq, kemi arritur një kompromis të tilë, me thanë, por në të shumë të në rasteva aty, ku unë kam marë pjesë, unë për kushtimin e kam pasur maksimal edhe për tej modestisë, në themë, kam thanë gjithë shka, dhe vazhdoj tja, për shkak se procesi është shumë i rëndësishëm në të cilin kalonë. Dhe kënecija është shumë e madhe për një aktor është, pa tjetër të theksoj këtë, kur punjon me një regjizor i cili e din qka do. Mm -hmm. mm -hmm. Dhe me regjizor të tijlë është ndërë, vërtet punosh. Po, ma thuaj eksperiencën të ndërë me tiranën? Kjo është një nxarje për më. Dhe me thënë, Tirana në vitin 2010, por para prakisht, kam pasu një bashkëpunim të shkëlqyër me regjizorin Sonila Kapidani, mm -hmm. që erdi në Tetov dhe realizuam shfaqen në Uh, Muzikë dyshit të Margarit Dyrrah. Mm -hmm. Aty unë interpretoja rolin kryesor dhe gjatë procesit punës arritëm të, të njëhem i bashk dhe sikur uh, procesin që ajo u thichte edhe unë uh, procesin në të cilën dohet punohet, u afruam disi. Uh, dhe që uh, faqja kishte një sukses të jashtë zakonshëm jo vetëm në, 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 në teatrën e të tovës, por edhe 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 në disa festivale në Kosovë edhe këtu në të, në në Maqedoni, kjo ka ndodhur viti 2008. Ëh. Mm -hmm. Dhe pastaj kur Sonila u kthye në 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 Tiranë, pas uh, pas dy viteve mbar ftesë prej prej saj dhe prej teatrit kombëtar të, të Tiranës për të luajtur rol kryesor në teatrin kombëtar në Tiranë. Në regjinë Sonila Kapidani. Ishte një rast të cilin nuk dojnë... Me këndave do... këtë lajmë? <laughs> Në momentin e parë? Në momentin e parë, nuk e di... Sepse uh, vërte me... është kënajtësi tjeshtë kese... Vërtet, ishte kënajtësi e madhe, po pa. ishte edhe përgjëtësi e jashtë zakonshme, do të të regoj edhe pse. <laughs> uh, e ndajta me aso kohë me drejtorin e të atrit të, të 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 tovës, uh -huh. i cili, cili uh, aso kohë me, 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 me kënajtësin më të madhe dha lejen që unë që unë të shkoj atje. Dhe për mu ka qenë një një përvoj e jashtë zakonshme. E, aty, aty kam pasur bashkunimin me përveç me Sonilën, kam pasur me tisa kolegë më të rrisë e unë, përshka këse struktura e shfaqës ishte e tiju. E, Ledion Zojnë, Armella Demaj, qëndrim Rianin, i cili Aso kohë ishte, ishte student, student i vitit dytë me regji pa. dhe ka qenë uh, bashkunimi par mm -hmm. me të dhe pas taj nuk undalë. Pashkurimi <laughs> me të nuk të ta. Dere në momentin kur solët uh, këtë momentin historik në shkupa, po jo, Absoluti, opera. Absolutisht, dhe pa. të të opera, opera, ta, opera, opera por, më, po edhe më njerë pas operës uh, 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 ishte momenti operës për tre grosh, mm -hmm. që faqës së madhe në, në teatrin vitin e kaluar në teatrin e të tos. Dhe në Tiran, uh, dhe me thënë, ishte përgjëtësia e madhe e imja, përshkak se duaj të, të prezentoashe për një, për para një publiku i cili kishte një tradit. Publik i cili është, para se gjitha kritik. Ishte kritik, estetikisht i edukuar, edhe kritik, dhe me thënë, nuk ishte nuk ishte vepër pa ledzuar para prakish për para se me pa para se me e për cilë shfakit. Dhe unë punën të cilën e bëja jo vetëm gjatë procesit punës, po punën që bëja individualisht për të arrit sukses atje, ishte ishte e madhe, po ishte e mundimshme por në fund solin një kënecit i ashtë Po, s'jel rezultat, s'jel kënecin, s'jel lërsime. Absolutisht, vëtet ka qenë një qfaqe po. shumë mirë, qfaqe që do të ambaj me gjatë. U dha, disa herë u dha dhe u dha për uh, festivalin e regjizorve tri në Tiran. Në zënë, ka pasur 4-5 uh, prezentime në kohën, premjera ka qenë, bile e mbaj mendë, 15 djetorë, 12 Bukur që në ka registruar mirë në memorien të ndërë. Absolutisht, është një eveniment, është një njarje që uh, vërtet du të ambajmen të njëtë. E, këtë jetër përveçte mund të apyës për krasimin mes këtyre tre institucionove të cilat ti ke prekur më përsa afermi. Ma bëj këtë daldim pak, Petrit? Cilëve institucionove? Dhe Tova, Shkupi dhe Tirana. Uh, qëpar i mungon asaj, qëpar ka jo tjetra pak më shumë? Uh, a, në me thonë, uh, të dje që është... I ke shiuar që të tre dhe mund të abash këtë teatri krasin. Shkupit, teatri Shqiptar i Shkupit ka të radit gjithësësi. Uh -huh. uh, uh, teatri në këtë mes, teatri Tetovës tova së është teatri më eri. Dhe, uh, po që në do shum... të të se në të s'ka dashuri për punë Absolutisht, jo Dhe, me tham, dhe një punë jo, e cila për po bëllet, për traditën, po. Ne dimë por teatri shqiptar i Shkupit edhe teatri i Tetovës për mua kanë një për mua janë shtëpia ime. Mhm. Mm A sti diskutohet? A shtëpia jone për bashkët e gjithë kolegëve është ajo e Tiranës. Është ajo e Tiranës për çka se ajo është teatri i gjithë shqiptar. Po. Dhe ë uh, hyrja në atë atë Të më, më, më të regove fjarë. pak diplomatik. <laughs> <laughs> unë prisja të <laughs> më duash mangësit cilët i kanë, ose për parësit. Mund të kese gjitha një, dhe me thënë, mund të kese gjitha, por më varet me qëfar syri hyni në një pa, institucion. Pa. Në që se hyni nëse për Nëse hyni par, që ti shohesh këto mangësit, do t'i gjesh shumë. Absolutis në hyni... do gjesh. Por, unë gjithmon mundohem që të futëm Ka në një institucione dhe të spikaz gjërat të cilat vërtet kanë vlerë, Uh, ndoshtë e i t'il jam. Mm -hmm. Do ndalemi pak të kë kë momentit të cilën e thamë me qëndrimin, që ha? nuk e ndarë, që nga viti dyti studimeve të ti? Kishte një kodë, me thënë, nuk u këtheve nga Tirana, mm -hmm. një kodë shumë të gjatë, dheri sa e kreju studimet, kreju masterin, ne nuk u panë dhe kur erdi në shkupë... Por, në... profesionalisht duke e njohur njëri tjetëri. Pa tjetër, por, i... ne vazhdonim komunikimin, po vazhda, ishim me përshtypet aty ku e lam njëri tjetëri. Mm -hmm. Por erdi në, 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 në teatrin shqiptar të shkupit dhe bërë një shfatje të jeshtë zakonshme, ka qenë një befasje këndshme imja, kur e kam pa, uh, tu dhe pastaj në... Me njëherë pas asaj në teatrin e të tovës, I art. për i shfaqen artë. Aty, për herën parë, luaja në regjit ti. Dhe e parë që procesi me të, dhe e parë që, para e parë se sa kishte ecur. Sa e kishtë e shvizuar kohën për të ndërtuar. Për të ndërtuar si, si, si regjizor. Dhe, uh, pasë sa e shfaqet, ke qenë vërtet shfaqet shumë e mirë, e teatrit të tovës, me njëherë pasoj qfatja ushtrije u i Tomasit. Mm -hmm. E kjo qfatje, përveç që bëni bujt madhe dhe përshiu një pjesë të madhe përveç me e dhe të të tjerë të teatrit të të tovës, kjo qfatje mori pjesë edhe ishte shumë reprezente në festivalet të njohura uh, jashtë uh, jasht vëndit. Uh, si që ishte në bursa, mm -hmm. Dhe uh, uh, më pas, në me thënë, për të, për të bërë edhe shfaqen e madhe, se gradualisht, në me thënë, kur punoj një shfaqen me tre aktorë, pas taj numri i aktorëve filloj të shtohet në, në, në regjit e, e qëndrimit, dhe vendosi teatri të, të tovës të kërkoj qëndrimit që të bëj një, një shfaqe për ansamblin e teatrit të, të tovës, dhe aje bëjë, Për shfaqja që patëm uh, vitin e kaluar, opera për tre grosh nga Bertolt Brecht. Shfaqje, spektakl, ku tekstualisht është i përfshim i gjithë uh, i gjithë ansambli. Unë pa tjetër të them që bashkëpunime me qëndrimin ka qenë edhe gjatë fakultetit të artit dramatik në, në Tetovë, në klasën ku unë studioj e Regina ishte asistent profesor mm -hmm. dhe aty 4 vite kemi pasur diskutime nga, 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 nga më, më të, të ndryshme, ndryshme të ndarje për voje është ndryshme pa. Pa. dhe por ajo që rumbullaksoj në këtë periud është opera Skenderbeu në, në operën nacionale te të, të Maqedonisë së Veriut. Një, një punë që tu tu besuat ty, një punë të cilën duheshet ti a dalish me patjetër. Ishte faktikisht është zgjtu, por shkaqse është një medium, së është. Sepse ishit një... vetë dishëm që është moment historik ky të cilën ju po e bëni? Po ky ishte ai vullneti, domethënë që që ne që ne dajë bëjmë. Mm -hmm. Uh. Por megjithatë, unë uh, një kompozitori uh, Fatos Lumani dhe regjizori i qëndrim Rejani, ata e këshin filluar një proces, se unë duesh të ti nguadronë në këtë. Për. Por dë bala me një medium, me një, me një institucion në cili dalon shumë nga, nga teatri. Pa. Aty duaj menagjuar orkestra, duhet menagjuar kori, duaj menagjuar uh, pjesa tjetër, uh, e, e pjesës kreative të, të, të ati institucioni, o është një numër i madh pjesë solistët, i, i, por ne i adolem, më thënë për mu ka qenë një, një, një përvoje i zakonshme, pasi e pash e preka dhe nuk e bëja vetëm punën e asistentë regjizorit, mm -hmm. po detyremisht duhesh bërë edhe puna e koordinatorit të projektit. Mm -hmm atë që unë isha i trenuar qysh në kohën kur punoja në qendrën e teatrorëve për fëmijë. Po. Atë atë përvojë fillova në një farë mënyre ta ta shpërfaqë këtu. Te mm -hmm. te kjo. Kjo ky projekt u rumbullaksua me një sukses shumë të madh. Po. Ëh ze e kishte për çka që ne vet ne në të cilët u përkushtuam maksimalisht për të bërë këtë projekt, e, i adham hakun punës, edhe me besoj se u shpërbluem. Petrit, duke pas parasysh që ke bërë një punë me, me mjaftë regjisor, ti mund të më bësh dhe këtë, këtë krasimin do shtatë regjisorve të cilët vinë nga jashtë të këne, të cilët bëjnë vepra në, në disa pre institucioneve, Ma, ma bëj pa këtë, këtë krasimin e këtyre regjisorve të cilët vinë dhe dhe punojnë pikrisht me aktorët tanë? Uh, <coughs> Gjdo punë me një regjizor... Me regjizor nga Bosna, nga Bulgaria... Absolutisht. Po, profesorët uh, e universitetit në Shkup, të cilët të, të kanë angazhuar gjatë gjithë kohës, po, ti mund të bësh këtë, këtë po, krasimin e punës? Po, Gjithës e si, po... Uh, Sot e uh, shemi një sy tjetër, si asistent, si regjisor, si producent, po, si aktor, dhe ke një... Ne duke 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 u nisur nga përvoja, do të thënë edhe edhe bashkëpunimi, ë uh, un mund ta them se çdo uh, me një regjisor është një shkollë në vete. Është një përvojë do kisha po, thënë vetë. Po. Shkolla do kishte qenë po që se ti luaje ose interpretoje tek ata regjisor të cilët janë edhe profesor në akademi. Mm -hmm. Kështu ka qenë profesori Vladimir Milshin, kështu ka qenë ë uh, profesori i klasës son, i ndjerë Lubisha Gjorgjevski, mm -hmm. dhe sa regjizorët të cilët janë për sielin përvojnë e tyre. Dhe ti, për shemë, kur ulesh edhe diskuton me ta, shkëmbe, në fakti shkëmben përvoja. Dhe ka edhe regjizorët të cilët vinë dhe kanë, kanë të qartë gjithë të gjithë që duhet bëjnë dhe refuzojnë të të futen në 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 diskutimin sipër. Por gjatë të studimeve unë arrita të kuptoj një gjë. Që shumë e rëndësishme për pos shumë gjëra të tjera. Dallimi është shumë i madh. Mes atij që është vërtet regjisor dhe atij që është vënës në skenë. Mhm. Mm unë kështu do të them. Rizori, i vërtet, kreacionin e ti, zbulimin e ti, se shumë kushtë thot kriimin, mm -hmm. që për me, që unë nuk me ndojë se shashtu, po zbulimin e ti, e përqon për mes ëndrës së vetë. Dhe kur është përfaqë në skem, është vërtet një kreacion. Dhe unë me ndojë se të pak të janë, fatkecisht, si Ata që bëjnë të, Vepra dhe ata që vënë në skenë janë diçka tjetër. Të me po. thëtë në ka, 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 ka të nërishu. Por unë po. kam pasur fatin, pa tjetër të them, Fat, po. në, të sh, në, në të shumë të në rasteve, duke marë njizor. parasysh këtë që sa po e thash, po. Po. të kemë uh, bashkunim me regjizor. Dhe gjatë përvojës, ti edhe si aktor përfiton mjavë përshka këse qëndrimi e thëtë shumë mirë motori punon. Në të në ti, je aji cili që gjithë kohës, në më të je si motori ndezu, dhe rish, i gatshëm. Gatshëm për, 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 për një sfit të re, për, mm -hmm. një, për, një, për një përvoj të re. Po ajo që është handicap, pa gjithër të theme dhe këtë, në base edhe jo për fajt të institucioneve të teatrit, e shofe edhe tash me pandeminë se të zhbëhet, mm -hmm. Ate që e mba gjallë një aktor, edhe që e mba në jetë faktikisht, edhe vëndi ku piqen aktor, janë rishfaqet, janë reprizat. Procesi është tjetër gjë. Mm -hmm. Të ne këto mundhe, në qëfë ne një teatr ka një repertor, ku unë si aktor dhe jemë vazhdimisht në para Paradite dhe jemë në prova, në dark, në repertor do kemë qfatje në radhës. A ty piqesh? A ty kalitesh. kalitesh dhe vitet pa. në djetat të kumë kanë qenë të tila, pra taj u adi vlerën. Ta shi, por edhe para pandemis, nuk mund të nuk mund të, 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 të lafdrohemi si teatro që kemi, kemi pasur repertor. Mm -hmm. Teatri të tovës ka një arsye shumë të madhe për këtë gjë, përshkak se <coughs>, momentalisht funksionon me një godin uh, ku me një godin ku funksionën katër institucione paralelisht. Në pa, pa, thënë pa. është qendra për kulturë, është biblioteka, është universitetit të tovës dhe është teatrit të tovës. Dhe me kushte, pile mund të themë mm -hmm. edhe substandarde për, për të egzistuar. <coughs> mund këtu ne të ta mirë kuptojmë menagementin e teatrit të tovës. Por që në rast, në, në, në kohën kur ne dhe duhet dalim në godinën re, e rejë që ndërtojët. Duhet kërë ritmi, kërë ritmi të cilin e the, po. Nuk e di kur të përhet, po. ajo? Po. po në momentin që ne dhe futemi brënda, kërë ritëm duhet tjeti pa tjetër sushëm. Pa tjetër sushëm. Po. Si do mos për aktorët e ri që vinë. Po. po, po. Petrit, të kanë gacmuar kjo që është tja e shiritit filmikë? Po. <laughs> po. Po. Aty aty besoj është më tepër tema uh -huh. e vitit. Po. Po. Po, kam pasur kam pasur edhe përvojë përvojë të jashtëzakonshme dhe kam asistuar më fakt uh -huh. në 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 film. Njëri prej filmave ka qenë Koha e Kometës. Mhm. Uh -huh. Ty më jashtë me sa mbajmën po jo ky varianti që që u dha si film por flasë për një variant i cili filloj gjirimet dhe dhe underpre. Mm -hmm. Aty isha asistenti treti regjis në regjit uh, Fatmir Koçit. Më pas uh, kam luetur në disa filmat me trajit të shkurt edhe në akademi, do por të metrajin mesëm filmi uh, në regjitë uh, Arben Thacit. Uh, Pastaj asistenti pari regjis në filmin i treturi, që, film që pritët të shite njepet. Që më me thonë, në shiritin filmit kam edhe aty, edhe aty janë përzi pak. Je përzi pak, po e gjem vetën gjithmonë. Po, absolutisht, po. aty është një përvoj tjetër, po. por është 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 medium në të cilin uh, gjatë procesit studimeve, jam i përgatitur edhe e, kam kaluar përmes mm -hmm. një lënde që quatë intermediale pa, pa. dhe në një farë mënyre më ka legjitimu edhe për të, të, të marrë edhe me këtë punë. Pa anashkaluar fare edhe seminaret e ndryshme të cilat ti ke bërë. Po. Gjithmonë në, në shërbim të detyres të cilën t'i u shtronë. Po, atjone... Për ta u atë, për ta sjellë në formën më, më perfekte, do kisha thënë. Po, do ne në filim uh, si aktor të ri, ja së kohë, do me thënë, në vitin një menë që në të për të funksionu qendra të për fëmi si një institucion ku do shërbente për edukimin e fëmive për mes të atrit, para për kishë uh, të edukohemi profesionalisht edhe të përgatitemi ne të cilët duhet të ju dheqim ata projekte. Mm -hmm. Ka pasur Edhe koha ishte e tillë ku këtu në atë kohë qarkullonin shumë fondacione ndryshme, në uh, të cilat i organizonin këta workshop, këta seminare, të cilat në të cilat unë isha unë isha gati të mos them të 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 gjithë, mm -hmm. por të shumica prej e tyre, dhe pastaj isha unaj që kisha për detyr brenda qendrës teatrore për fëmi, për fëmijë të përgatis koordinator artistik të tjerë, mm -hmm. duke e bartur për që kisha nga këta, nga këta seminar. Dhe këto ishin të dobishme jo vetëm për këtë gjë. Një numër të madh të përvojësime që këmë marrë nga këta workshop e dhe seminare, indaja edhe me studentet e ri, indaja edhe me, me, me klasër aty ku, ku, ku bëja punën e asistent profesorit në, në edhe në Akademinë në Shkupit, po edhe në Akademinë në e, e, e Tetovës. tovës. Dhe uh, është, një, është një kapital i cili uh, dhe cilën jam mundu në maksimalisht të shfrytëzëj. Përshka këse në atë ko, jepeshin mundësit të tila. Nuk është si tani. Do, do ndalemi uh, diku fare në fund, sepse kemi kaluar gjdo minutashtë të emisionit, ne kemi edhe dhe shumë dhe për Do të ka këndshme. Shumë e këndshme. Matuaj, qështje në pandemis, qështje e kalove, Petrit? Qështje uh, e pandemis, zisë të tem, une kam kaluar. E përbushet gjithë gjith të ko me ledzim, me shkrim, me... Vetëm me ledzim. Do me thëmë, ajo ka qenë pjesa që... A, a, ajo është edhe një pjesë e pandashme. Ja, në me thënë, por, e intensifikova edhe më tepër. Në me thënë, <coughs> ndikëmon të shumë në këta, kjo që që e karantina, që kaluam, që mm -hmm. ti praktikisht nuk këtë që arbonë. Që, por edhe përgatit e shë për projektin e radhe që dhe duhet në qoftë të se situata vine edhe përmisohet, që ti t'jesh i gatshëm me projektin të cilë vetë ke konkuruar para pa, Ministrisë pa, e Kulturës. Më më pret një sfi të asheradhe si, si, si regjizor, duhet të punoj një, një projekt me uh, aktor të të rritë, të uh -huh. sapo diplomuar në Fakultetin e Artit Dramatik në, në, në Tetov, uh, por si projekt privat, uh -huh. si, si vetë iniciativë, projekt i është miratuar nga Ana e Ministrisë për Kulturë, Dhe ne nga mesi i, i, i gushtit, do fillojnë provat, do fillojnë procesin. Pa. Procesin, po. Do fillojnë procesin bashkërisht, do shofim dhe riku ku do arri. Po unë mendoj që e, ekipin të cilën e kam përzjedhur, është po aji i cili garanton një proces pune e, konstruktive, a rezultatin dhe e shonë. Por, pandemija gjithë e si ka, ka, ka sjell dëme të mëdhaja, jo vetëm në, në institucionet kulturore ose të kle, Por unë druaj se... Por së si edhe... në mos të këtë kju të cilët jeni mësuar që t'jeni pjesë e skenës me shumë publik, me shumë... Absolutisht, le, ne edhe për atë eksistojme. Unë druaj që edhe pas pandemisë sa kohë dhe na duhet që ne të... Urojmë ri, sa më shpejt. Të rekoperojme. Urojmë koperoni. sa më shpejt, po. Po, dhënë zoti, dhënë po. zoti uh, sa më shpejt që kjo të te kaluet dhe të kthejemi aty ku e kemi vendin. Po, Petrejt, shumë suksese. Unë besoj që t'jemi në kontakt vazhdueshen për t'i përcjell punë njëri tjetrit, apo jo? Ja? Tjelza, uh, ishte kënajtësia jërë zakon shme kështu njerë që të shihemi bashkë në pas, po, pas uh, një kohë shumë, shumë gjatë, falenderit shumë për ftesën ju falemderoj të gjithë shikuzve të televizionit shtetëror, të cilët kam durimin që të më përcjelin edhe mua. Po, kënësi. Kënësi e shtë reci proke. Falemderoj. Mi që kemi përfunduar takimin kimin tonë sot këtu, për të lënë një të radhës të djelë nashme. Miru pafshim.